fotoja që Chili postoi në Instagramin e saj personal dhe na dha gjithve pa tekst. Tani që Chili është sex simbol në Shqipëri, kjo është e ditur, por me këtë foton, nuk jemi dhe ashtë sigur nëse duket seksi, apo e ka tepruar pak me faktorin buz, se dim. Ja edhe era i strefi që na ka bërë këto kotë ndihemi të gjithë shumë pes. Bukuroshja postoi këtë foto në të cilën shkroi: "Hey, edhe unë ti qesh." Në fakt, kishte kohë që nuk e shihni merren duke qeshur pasi ishim mësuar me mimikat e saj sensuale. Por edhe kështu, bukur duket. Orgesa Zajmi është shumë e indinjuar me artistët shqiptar që çvishte në klipe dhe është hera e dytë që e shkruan këtë gjë në Instagramin e saj me mbledh shumë të madh. Jo tani, mirë e ka, duhet ta dëgjoni Orgesën se nuk flet kot. Mos ta përsërisni për herë të tretë, okay, se nuk din çfarë mund të ndodhë. Cilieta nuk haron asnjëherë të bëj poza seksi dhe kur është duke marrë një puthje plot dashuri nga Fernando, ajo sërish e bën këtë gjë. Me bukura është që bën sikur është pamendje dhe tak, buzët shkojnë dhe bën njësh me hundën. A, sa bukur. Enca u irritua pafund kur vuri re se disa haters kishin photoshopuar foton e saj për ta bërë të dukej keq dhe për të krijuar kështu një imazh as pak të vërtet. Bukurosha postoi këtë foto për t'i treguar të gjithë hatersave se gishti i saj i mesit është po aq i bukur sa edhe ajo vetë.